Kryetari i Degës së Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferraj, gjatë një deklarate për mediat e ka cilësuar pastrimin e qytetit si dështimin më të madh të kësaj qeverie, duke i referuar pranisë mbetjeve urbane kudo në Durrës, si pasojë e arrogancës, korrupsionit dhe paaftësisë së autoriteteve. I gjithë Durrësi është bërë si Porto Romano, i gjithë Durrësi është në emergjencë mjedisore, u shpreh ai. Kjo është fytyra e mandatit të tretë të kësaj qeverisje, deklaroi kryedemokrati durrësak. Në morinë e dështimeve të kësaj qeverisje në Durrës, pastrimi i qytetit është dështimi më i madh. Është dështimi ku bëhet bashk arroganca, korrupsioni dhe paaftësia. Të gjithë jemi dëshmitarë që tre vite më parë u bë bashk qeverisja qendrore dhe qeverisja lokale dhe e shpallëm Porto Romanën emergjencë mjedisore. Erdi edhe deputeti më i ri i Durrësit, Edi Rama, në Porto Romanën. Shpallën emergjencë mjedisore dhe thanë Porto Romanën do e bëjmë ekopark. Qa shofim sot mbas tre vitesh? I gjithë Durrësi është bërë si ish Porto Romanën. I gjithë Durrësi është bërë për të shpallur emergjencën mjedisore. Kjo është fytyra e vërtet e mandatit tret të qeverisës Edi Ramës. Jo ajo që thotë Edi Rama në për Facebook.